Do të shkojmë Ortensa Budlë në Divjak. Ortensa? Përshëndetje, Bruna. Atëre, si është situata në qendrën ku ti ndodhesh? Po, atëherë ne ndodhe... Atëherë, ne ndodhemi në Divja, ku duhet thënë se janë rreth 44.000 votues që janë drejtuar qendrave të votimit, por me sa duket pjesëmarrja është tepër e ulët. Nëse të marrim shifrat e fundit, në të orës 14 deri në atë orë, pjesëmarrja në Divja ka qenë 30.1%, një pjesëmarrje që thashë tepër e ulët krahasuar me vitet e mëparshme që kemi pasur zgjedhje. Por për folur më tepër mbi këtë pjesëmarrje, prandaj është Andi Sako, kryetar i 1% të votimit, i cili në një bashkëbisedim që po zhvillonin po tregonte që situata këtë vit ka qenë tepër e qetë. Po, situata ka qenë tepër e qetë. Çdo gjë ka vajtur si pas rregullores, pasin lloj farë problemi, incidente s'kemi pasur, përveç se një incidenti të vogël, le mund të quajmë kështu ose defekti të pajisjes IP. Kur nisi votimi në këtë qendër? Në rreth orës 7:30 ka nisur votimi, pasi u rregullua dhe pajisja IP, erdhi eksperti, bëri zgjidhjen e problemit dhe çdo gjë pastaj ka vazhduar normalisht. Në zgjedhjet e mëparshme, dhe po më tregoje pak për pjesëmarrjen, nëse do bëjmë një krahasim. Krahasimi me pjesëmarrjen në zgjedhjet e kaluara ka qenë tepër i ulët, kur ndërkohë në këtë tillë orar në zgjedhjet e kaluara kanë qenë rreth 300-350 votues, ku aktualisht janë vetëm 204. Bruna, në shkollën nënvjeçare në Divjak janë 5 qendra votimi, por në shumica prej tyre janë duke filluar që nga 175 deri tek 210 votues për qendër votimi, maksimumi që kanë arritur numri i votuesve. Ka një ulje të qytetarëve? Edhe në ka një rënje të numrit të votuesve, kjo dhe për shkak se është orar dreke, në kemi rreth një orë gjysme që qëndrojmë në këto qendra votimi, okay. Por duhet thënë që mund të kenë ardhur apo jo më shumë se 10 votues për të votuar. Mirë, mirë, si se tha dhe vetë, zotria është një situatë të për e qëtë, jo vetëm në Divjak, por dhe në Lushnje. Okej, le të vazhdoj këshu atere, por sigurisht që duhet ketë pjesëmarrje të qytetarëve, por le të ketë qetësi, që në mënyrë që qytetarët ushtrojnë të lirë të drejtën e tyre për të votuar.